Ajo erdhi nga Afrika e varfër në tokën evropiane në Shqipëri për një jetë më të mirë. Por humbi jetën në rrethana tragjike. 22 vjeçarja keniane Xhoi Aoko u gjet me dëmtime dhe thyerje masive në të gjithë trupin, duke u lënë të lëngonte poshtë balkonit të rezidencës ku jetonte për më se 30 orë. Një histori thriller që u tentua të mbyllet përfundimisht si vetvrasje, por nxjerr zbuluar element të dyshim mbi atë që ndodhi krupierës si një kazinoje. Dokumentet që nxjerrin zbuluar, mosveprimet e organeve liz zbatuese dhe dyshimet për mbulimin e një krimi makabër të njerëzve me lidhje të forta. Çfarë fshihin shoqet e Xhoit dhe shoferi i kompanisë ku vajza fatkeqe punonte? Me një valixhe plot me ëndra, buzëqeshjen e madhe, entuziazmin dhe ambicien për t'ia dalë, Xhoi Aoko, 22 vjeç, u nis nga Kenia për një jetë më të mirë drejt Shqipërisë. Këtu e priste një kontratë e sigurt pune dhe një pagë që në vendin e saj asgjë ë ndërronte. Gjithçka ishte lehtë në fillim për vajzën e re, e cila siguroi një punë si krupiere në një kazino në Tiranë, strehim dhe gjithçka i nevojitej për një jetë më të mirë. Madje i gjeti në Shqipëri disa bashkëdhetare, të cilat njëkohësisht ishin koleget e saj. Xhoi was a very jovial person. Very jovial person. She loved people. She just liked to laugh. Happy person, happy soul. All she wanted was just to live and live happy. All her life, she has never quarreled anyone. I'm very sure even the persons who did this, if they remember her voice on that day, because I'm sure she begged. She begged. She had dreams. Xhoi Aoko punonte në Xhoit Kolomos para se të mbërrinte në Shqipëri. Më 15 shkurt 2022, ajo mbërri në aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza në Tiranë. Pasi përfundon trajnimin e ofruar me pagesë nga kompania, nis punë në një kazino si krupiere, shpërndarse letrash në tavolinat e kumarit. Punësimi i vajzave të huaja është një strategji që ndiqet së fundi nga kazinot në Tiranë, në mënyrë që vajzat mos krijojnë afrimitet me lojtarët. Në fakt, mes dyshimeve të ngritura nga grupi jetimor, renditen edhe problematikat e mundshme për punën e Xhoit, ku qarkulloheshin shumë të mëdha parash. Në raste shumë të ralla, krijohet një relacion dhe një marrëdhënie midis lojtarit dhe punonjëses. Dhe ajo këtë e thoshte në mënyrë kategorike. Në radhë të parë, njerëzit të cilët duhen pyetur dhe nga cilët nuk duhet të heqë dorë grupi jetimit, janë shokët e saj. Pasi u përshtat në Shqipëri, ku përmes rrjeteve sociale shfaqte lumturinë e saj, Xhoi u zhvendos të punonte në një tjetër kazino. Aty krijoi miqësi me vajza të tjera, por edhe një raport me një prej shoferëve të kazinos. Një person që është parë me dyshim nga nëna e Xhoit, zonja Rutha Bongo. Vetëm 345 ditë nga mbërritja e Xhoit në Tiranë dhe ëndrat e saj u pre në mes. Në orët e mbrëmjes, në komisariatin numër 1 në Tiranë, paraqitet një vajzë afrikane e quajtur Emily Mutua, e cila denoncon zhdukjen e shoqes së saj të dhomës. Ajo kishte konstatuar që prej orëve të para të mëngjesit mungesën e Xhoit 22 vjeçare. Pavarësisht se në shtratin e shoqes kishte konstatuar rrëmuj të pazakont, sikur aty të kishte pasur përleshje, ajo vendosi të denoncoj vetëm pas 13 orësh. Mesditën e 14 gushtit, afro 30 orë pasi u raportua e zhdukur, 22 vjeçarja u gjet në gjendje të rëndë poshtë balkonit të rezidencës Flower, pranë vilave gjermane. Të parat që konstatuan Xhoin pandjenja ishin 2 kolege të saj gjeorgjiane, të cilat punonin së bashku me Xhoin si krupiere. Çështja bëhet mjaft e dyshimt që në momentet e para,
mjaft e çuditshme se si koleget, shoqet e saj, nuk e pan vajzën që dërgjej prej 30 orësh pranë dritareve që ishin jo më larg se 3-4 metër. Shtetësja gjeorgjiane e quajtur Sofi ka treguar para prokurorit momentet e para se si e gjetën Xhoin. Pam që ky person ishte Xhoi nga Kenia dhe filluam të bërtasim të shqetësuara. Në këtë moment të dyja zbritën poshtë. Bashkë me ne zbritën dhe njerëz të tjerë që punojnë te kazinoja, por që jetojnë në rezidencë. Xhoi ishte shtrirë për tokë, pa këpucë, e përmbysur, kishte gjakderdhje në kokë mbrapa, ishte gërvishtur tek pjesa e mollëzës së fytyrës, gjakderdhje nga hunda si dhe pantallonat e shkurtra i kishte të ulura deri tek gjunjët. Në momentet e para për ngjarjen nuk foli askush. Rrethanat e dyshimta u lanë mnjan dhe gjithë ngjarja po trajtohej si vetvrasje. Sot prokuroria e Tiranës nuk ka ende një pistë përfundimtare e timi. Ajo që u duk që në momentet e para është neglizhenca e institucioneve për zbardhjen e ngjarjeve, që ne do ta zbulojmë hapasapi përmes dokumenteve dhe provave nga dosja hetimore. Inside Story ka takuar njerëz që njohin nga afër historinë. Ka kërkuar informacione në institucionet shqiptare dhe ato keniane. Ka konsultuar dokumentet zyrtare dhe informacione konfidenciale. I vetmi fakti sigurt në këtë histori është se Xhois ka pasur shumë trauma. Ka lënguar derisa humbi jetën, ndërsa drejtësia shqiptare vijon ende të ngrej duart lart. Problemet për Xhoin nisën 10 ditë para ngjarjes, kur ajo vendosi të ndërronte edhe rezidencën e banimit. Më herët, vajza jetonte në lagjen Alidemi. Në momentin e incidentit të 13 gushtit, ajo gjendej në Flau Residence. Pas disa hezitimeve, Inside Story komunikoi me nënën e Xhois për të hedhur më shumë dritë mbi ngjarjen përmes informacioneve që zonja Rutha Bongo disponon. Ajo tregohet e rezervuar lidhur me informacionet konfidenciale, por shpreh me bindje pista dhe njerëzit që i duken të dyshim në të gjithë këtë histori. I will not cry every day. Tears will go. And they will go very soon. I must seek justice. If he is alive and we have other ears that come besides the Albania police, if they don't want to do it, I will find means because all the communications are just there in Xhoi phone. And it's not like it's a circle of so many people. If they decide to do that now, they can get answers even before 4 p.m. Why don't they then take phone of either of the two? Just these two people. If they can get information of months from a phone, Xhoi phone that was working was only one, that one. Why don't they put serious work on it and just retrieve those messages? I accept. Gjatë intervistës për Inside Story, në një moment zonja Rutha Bongo dyshon nëse rrëfimi i saj është i përshtatshëm për të bërë publik. Por ajo ka një qëllim, drejtësim për të bijën. Sot prokuroria po heton ngjarjen në 2 drejtime, si vetvrasje, por edhe si vrasje. Nëna e saj shprehet e bindur në këtë të dytën. Këtu, situata komplikohet. Dyshimet janë mes disa pistave të ndryshme. Krim pasioni, vrasje për të mbuluar një abuzim seksual nga njerëz me pushtet, apo probleme në punë si krupjere. E ndjera mund të ketë patur konflikte me një nga partnerët apo dikë, të tilla që kanë kulmuar deri në dhunë dhe që kanë detyruar atë të kryejë veprime ekstreme për jetën. Por kjo është e pambështetur me prova bindse. Për një vepër penale ngrihen disa pista dhe teorikisht dhe praktikisht nuk lejohet që ta ndjekësh me pasion një pistë, shkon në rezultate të gabuara. Pista skatësohet vetvetiu, domethënë. Le të themi vrasje, vetvrasje, vrasje nga pensioni, vrasje nga këto dhe në bazë të informacioneve fillojnë e bien pistat që nuk qëndrojnë sepse nuk të vinë informacione. Edhe ngelen pistat kryesore, po tysh direkt me një pistë mund po në shumicën e rasteve gabon, domethënë. If you see picture of Xhoi position where she was found, Xhoi did not do it. This man is walking a live child of somebody, knowing very well he did this to my daughter. If the police want, they can find out. Why am I not accusing any other person?
Zonja Bongo akuzon drejt për drejt shtetasin Rodi Barçi, 32 vjeçarin, që shërbente si shoferi kazinos. Me të riun, vajza dyshohet se ka patur një raport intim. Sipas nënës së saj, i riu i cili është shoqëruar për të marrë në pyetje, e përndiqte vajzën. Mjaft i dyshimt, duket edhe qëndrimi i shoqes së saj Emily, për të cilën nëna Ruth dyshon se fshet diçka. Emily Mutua është vajza tjetër keniane, e cila ka bërë kallëzimin e parë për shoqen e humbur. Por ajo nuk ka njoftuar menjëherë policin, sapo ka vënë re një sken të dyshim në rezidencë. Ajo ka ngrënë, ka fjetur, është zgjuar dhe pastaj është kujtuar të njoftojë efprorët e kompanisë ku punonte dhe më pas policin. Vajzat kishin komunikuar përmes WhatsApp deri në mbrëmjen e 13 gushtit 2022, 13 orë përpara se Xhoi Aoko të gjendej e sakatuar. Në mëngjes kur Emily hyn në dhomë, vëren gjëra të pazakonta. Krevati i Xhoit që ishte ngjitur me të sajin ishte i rrëmujshëm, sikur dikush kishte luftuar aty. Ushqimi ishte shpërndar gjithandej. Nëse vajza është hedhur nga banesa për të vetë vrarë, si ka mundësi që dritarët e banesës ishin të gjitha të mbyllura? When you stay with somebody who is a friend to you and who is close to you, you keep them close. How do you come to a house in the morning? Remember, they were at work together. They share the same house. Even Joy, by the time Joy reaches home, Joy tells her, I have left my makeup. Please bring it for me at home. You come back home, you find the door open, you find the room in a mess, and then you just sleep without searching for this person. The beds are so close that this is the only space for their legs. This is Emily's bed and this is Joy's bed. You understand me? Inside Story shkoi te Flower Residence për të parë vendngjarjen dhe për të patur komunikime të mundshme me administratorët aty apo fqinjët e lagjes. Dera e rezidencës ishte hermetike. Qëndronte gjatë gjithë kohës së mbyllur. E pazakont për një hostel apo hotel, ku recepcioni është i hapur për të gjithë. Dera hapej sa herë që kishte një bujtës që hynte apo dilte në rezidencë. E pazakont ishte edhe mungesa e një numri telefoni në internet. Nëse ti dëshiron të rezervosh një dhomë, mund ta bësh vetëm përmes emailit në faqen e rezidencës. Madje pas ngjarjes, kompanitë si Booking.com e kanë ndërprerë bashkëpunimin me këtë rezidencë. Po ashtu, rezidenca kishte instaluar kamera, të cilat nuk ishin përpara dhe gjatë ndodhjes së krimit më 13 gusht 2022. Ne eram disa herë ziles së derës dhe nuk na u përgjigj njeri. Mandej, në një moment doli një punonjës prej derës, i cili u treguai ashpër me grupin e xhirimit. Po doja apokali, po s'do si apokali. A jetose, po që jetose, unë jam i detror të apokali. Një nga fqinjët, në të djathtë të vilës së banuar, ku Xhoi u gjet pa ndjenja, u përgjigj se atë natë kishte dëgjuar sherr, por kaq. Ai tha se nuk donte të përzihej, përderisa edhe policia nuk ishte mbërritur në kohë. Ka ndodhur ka ora 4 meseç. Debata aty më. Brenda policia mas 3 ditëve që në ambulanca e nxjerrin nga muri. Fqinjët e tjerë nuk pranuan të prononcoheshin. Disa adoleshent, që dukeshin që ishin në dieni, thanë se vajza keniane ishte dhunuar keq, gjysmë lakuriq dhe me tuta të shkurtra dhe kanatiere. Këto informacione konfirmohen edhe nga ajo që kishte thënë shtetësia gjeorgjiane para oficerit të policisë gjyqësore. Në vendngjarjen e takuam një djalë rreth të 30-tave, që pretendon se ka qenë i pari që ka dhënë ndihmën. Ai ka njoftuar ambulancën, e cila sipas të riut ka mbërritur 20 minuta pasi është njoftuar. Kurse policia nuk mbërriti dhe për shumë kohë pasi ishte larguar ambulanca. Në dosjen e timore, thuajse në vendngjarje ishte gjetur një shishe alkooli dhe shiringa, prova që mund të mbështesnin pistën e vetvrasjes. Por çuditërisht, dëshmitari që mbërriti aty para policisë mohon t'i ketë parë këto sende. I riu thot se nuk ishte vënë re gjak, por vajza ishte sakatuar dhe lëngonte. Nëna e Xhoit zbulon se Emily shkoi të jetoj me Xhoin te Flower Residence vetëm 5 ditë përpara se ngjarja të ndodhte. Çuditërisht,
Menjëherë pas incidentit, Emily kthehet te banesa e parë në zonën e Alidemit dhe nuk vjen më tek Flau Residence. Veprimet e para hetimore, policia e shtetit do t'i kryente më 15 gusht 2022, 2 ditë pas ngjarjes. Kokur edhe ka dërguar materialin për vlerësim në prokurorinë e Tiranës. Policia nuk e raportoi ngjarjen. Ajo u bë publike pas 3 muajsh. Që këtu fillojnë dyshimet, domethënë jemi e para jemi profesionistë, e dyta jemi edhe një njerëz me inteligjencë normale pa qenë fare profesionist, domethënë në moment që gjërat bahen në terr, krijojnë probleme. Nëna e Xhoit gjatë dëshmisë së saj ka treguar se Xhoi kur nuk ishte në punë, dilte me shoqërinë. 4 ditë para ngjarjes, ajo ishte në Durrës me mikun e saj, Rodi Barçi, i cili ishte edhe një nga shoferët e kazinos ku Xhoi punonte. Ato ditë kishte qenë edhe në jug të vendit, ku mendohet se dikush kishte abuzuar seksualisht me të. Xhoi ishte shumë aktive në rrjetet sociale. Edhe udhtimi në Durrës, ajo i kishte publikuar në TikTok. Në këtë ngjarje të mbushur me mister, ata që pretendohet se mund të kenë ndjeni për ngjarjen, janë Emily Mutua, Xhoi Brenda që është shoqja e ngushtë e Xhoit, shoferi Rodi Barçi dhe një personazh tjetër, biznesmen në moshë të mesme, i pa identifikuar publikisht deri më tani. And at Durrës, he was behaving like his Xhoi boyfriend. He was overprotective of Xhoi. He was holding Xhoi like a girlfriend. You understand? And Xhoi did not like it. And that's when, by the time they came home, this man, Xhoi, opened the door and he rushed. He entered the first person and entered straight to Xhoi's bedroom. And Xhoi asked, why? What is wrong with you? You don't want me to speak on phone with my people? You have now brought me back home and now you are in my bedroom. I don't like it at all. We are not in a relationship. We are just friends. Nëna e Xhoit në Lot shpjegon gjatë intervistës me Inside Story se shoferi i përndiqte Xhoin prej javësh. Këmbgulja e tij për të pasur një raport intim me të bijën ka ngritur dyshime të forta tek nëna. Stalking means somebody who he used to wear a hood, he covers his head up to here and follows Xhoi from behind with his hands in the pocket. Like he was hiding himself, he didn't want Xhoi to know that he is following Xhoi. That was after Xhoi told him, no, I don't want love relationship with you. Vdekja e mistershme e vajzës keniane, Xhoi Aoko, ngre dyshime për personazhe me lidhje të rëndësishme, emrat e të cilëve janë mbajtur të fshehtë. Mama Xhoi, we can only tell... Nëna e saj zbulon për Inside Story, një shoqëri të dyshim të vajzës me një biznesmen të fuqishëm shqiptar, një burr në moshë të mesme. Xhoi ishte takuar me personin në fjalë të paktën 2 herë në prani të shoqes tjetër, Xhoi Brenda. Personi kishte kërkuar lidhje intime, por vajza nuk ishte pranuar, sepse ai ishte burri i martuar. Askush nuk di të thotë emrin e personit në fjalë. Yes. Në rrëfimin e saj, zonja Rutha Bongo fokusohet kryesisht tek ish kolegu i vajzës, pra shoferi kazinos, për të cilin thotë se bënte skena të ndryshme. This point the driver was coming in, there is also another man, the businessman, who had approached Xhoi. And they met only 2 times. Shoferi Barçi në dëshminë e tij në polici ka thënë se ata I kishin dhënë fund marrëdhënies së tyre romantike. Nëna e Xhoit ka dëshmuar se Barçi ka patur çelësin e banesës së Xhoit. Sipas saj, I riu kishte vazhduar ta kërkonte vajzën përmes shoqes së saj, Xhoi Brenda. Ata ishin takuar dhe ajo I kishte shpjeguar se në Kenia nuk I ndjekin vajzat në këtë mënyrë. Sa I takon akuzës së vrasjes, ka patur qëndrim shumë të fortë nga familja, që bazohet mbi dëshmitë e shoqeve të saj dhe në mënyrë të veçantë të Emilit, e cila e vendos gishtin mbi një shtetas që është shoqëruar dhe është marrë në pyetje vazhdimisht, jo vetëm kaq, por me vendim gjykate. Shtetasi Barçi është shoqëruar në komisariatin numër 1, aty është kontrolluar banesa, por grupi I timit nuk ka gjetur prova që do të vendosnin në mënyrë përfundimtare dhe bindse këtë shtetas përpara një akuze të caktuar. And I have communication where Xhoi is saying very clearly, this man is just sick. He is making my life
My life is actually in danger. If anything happens to me, it is this man. I've been talking about this. Nobody else has had bad blood, had bad relation, had bad thing with Xhoi. It's only this driver. The driver wanted relationship with Xhoi, but Xhoi refused. Nëna e Xhoit ka zbuluar gjithashtu se vajza tjetër e saj që jeton në Kenia i ka dërguar mesazh Emily duke i thënë: "Pse ma vrave motrën? Ajo të donte ty." Emily ka mohuar çdo akuzë. Ajo ka sqaruar për motrën e Xhoit se shoferi i ka shoqëruar në Durrës dhe i ka kërkuar çelësat e apartamentit për t'i bërë një surprizë. Mëtej, i ka thënë se mendonte që shoferi dhe Xhoi ishin të lidhur. Por ndryshe ka deklaruar para policisë, duke dhënë deklaratë kontradiktore. Emily ka thënë në fakt se shoferi ja ka marrë fshehurazi çelësin e dhomës. Inside Story u përpoq të kontaktonte me Emilyn dhe mikeshën tjetër të saj, Xhoi Brenda. Emily nuk i është përgjigjur asnjëherë kërkesës sonë, edhe pse duket që i ka marrë mesazhet tona. Nëna Ruth dyshon se Emily dhe mikeshat e tjera të Xhoit i kanë instruktuar për çfarë duhet të flasin. Sipas saj, Emily ka thënë se është detyruar nga një prej menaxherëve të kompanisë për të mos folur. Jo vetëm ajo, por të gjithë punojësit, sepse çështja po bëhej e madhe. Why did she call this driver if there are numbers in this phone? She knows I and Xhoi are very close. Why didn't she call me and call this driver? Both phones, Xhoi phones were in this house, even her laptop was in this house. Who was using Xhoi phone until 14? Because Xhoi communications are logged out from the laptop on the 14th around 4 p.m. She's the only one who was in this house. What was she doing? Në dëshminë e saj, zonja Ruth tregon se Emily ka telefonuar Xhoi Brendën për t'i marrë fjalkalimet e telefonit dhe laptopit. Gazetari e kronikës së Zezë, Anila Hoxha, në një bisedë që ka patur me një punonjëse të kazinos ku ka punuar Xhoi, është shprehur se në vendin e punës flitej që Xhoi është përdhunuar. Ajo kishte udhëtuar në jug të vendit. Dhe sikur se tha punonjësja, ishte abuzuar. Pra, përpara se të ndodhte kjo ngjarje, ishte abuzuar seksualisht nga një person. Por kjo ngelet e pavërtetuar. Tha gjithashtu që mbas ngjarjes shumica e punonjësve ishin shumë të trembur. Të gjithë njerëzit në rast se hapej tema e kenianes shikonin njëri tjetrin me dyshim dhe kjo vazhdon të ndodhë në kazino. Më tha gjithashtu se lojtarët ishin paksuar dhe tha gjithashtu dhe pjesën tjetër që grupi i hetimit nuk po bën siç duhet dhe nuk po kryen veprimet e duhura. Çështja e dhunimit të Xhoi Aoko është regjistruar në prokurorinë pranë gjykatës së shkallës parë Tiranë si vepër penale, plagosje e rënd me dashje. Regjistrimi i çështjes sipas përgjigjes që prokuroria i ka dhënë Inside Storyt, mban datën 22 shtator 2022. Plot një muaj e 9 ditë pasi ngjarja kishte ndodhur. Çështja është ende në fazën e hetimeve dhe po ndiqet nga prokuror Arben Agovi. Informacion më i detajuar në lidhje me këtë çështje nuk mund të vihet në dispozicion për shkak të respektimit të sekretit hetimor. Inside Story disponon dokumente zyrtare të cilat vënë në pikpyetje transparencën dhe punën e organeve të drejtësisë, mbi të cilat mund të hedhësh dyshime se kanë dashur të fshehin krimin. Pas një muaji 9 ditë që çështja është regjistruar, provat janë prishur e përrjedhoi, ato nuk janë më të vlefshme. Çfarë po përpiqet të fshehin me këtë ngjarje? Unë mbajt e fshet për disa kohë, pra këtu fillon pikpyetja e parë. U desh që jam të jepte një intervistë, pasaj që të fillonin në televizin organet legjizbatuese. Nuk mendoj se kjo sjellje do ishte e tillë nga shteti shqiptar për një shtetës anglez ose për një shtetës amerikan. Në rastin konkret, do thoja që ka një minimalisht e thënë me elegancë neglizhencë nga organet legjizbatuese. Sipas dokumentave që Inside Story disponon, 22 vjeçaria keniane është dërguar si fillim në Spitalin Universitar Nën Tereza në datën 14 gusht 2022, rreth orës 14:00 në urgjencën e sëmundjeve të brendshme. Pra 2 orë pasi ajo ishte gjetur. Inside Story disponon edhe epikrizën që është bërë Xhoi Aoko, në të cilën thuhet se vajza është intubuar. Asaj ju evidentua politraum dhe në këtë gjendje, citon dokumenti, duhet të transferohet tek Spitali Traumës. Rreth orës 19:55 të datës 14 gusht, 22 vjeçaria keniane është dërguar e intubuar në Spitalin e Traumës në pavionin e kirurgjisë.
por askush nuk sqaron nëse vajzës si është bërë ekspertizë mjekoligjore lidhur me dyshime se ajo është përdhunuar. The judiciary was telling me they have results from Nana Zorota, but they could not give them to me because I will go to media with the secret information, and I don't know what they meant by that. At the end of the day, all I need is justice for my daughter. Inside Story ju drejtuar Institutit të Mjekësisë Ligjore për ta pyetur në lidhje me çështjen. Nga përgjigja, zbulohet një tjetër neglizhencë lidhur me timin e ngjarjes. Sipas Institutit të Mjekësisë Ligjore, ekspertimi është bërë vetëm në datën 9 shtator 2022, pra afro një muaj pasi vajza u gjet në gjendje kome. Në lidhje me emailin tuaj, ju bëmë dije se mbështetësen keniane Xhoi Aoko është kryer akt ekspertimi regjistruar me datë 09/09/2022, i cili është dërguar pranë prokurorisë pranë gjykatës shkallës parë Tiranë, duke qenë se kjo çështje është ende në hetim në bazë të ligjit. Kodi i procedurës penale i Republikës së Shqipërisë, i ndryshuar, ndalohet publikimi qoftë edhe i pjesshëm i akteve jo sekrete deri në përfundim të hetimeve paraprake. Referuar një dokumenti të mjekësisë ligjore, që mban datën 21 dhjetor 2022, thuhet se vajzës keniane i është bërë një akt ekspertimi parë më datë 2 shtator 2022, pra rreth 3 javë pas ngjarjes. Ndërsa më tej, akti ekspertimi i kërkuar me vendim të datës 9 shtator 2022 është ende në pritje. Sipas përfaqësuesve ligjor të vajzës keniane, nuk dihet me çfarë vendimi është kërkuar ekspertimi për të cilin ata sot e kësaj dite nuk kanë marrë informacion siç përcakton ligji. Ne morëm një indicje që një vajzë keniane ndodhet në spitalin e traumës në gjendje të rëndë shëndetësore. Nga ky moment, kolegët tanë kanë marrë kontakt me nënën e vajzës që ka qenë në ato momente në spitalin e traumës dhe gjithë kjo situatë është realizuar rreth fundit të muajit tetor 2022. Pasi kemi marrë kontaktin e parë, kemi kuptuar që gjendja shëndetësore e vajzës ka qenë e rëndë, pasi ka qenë e intubuar. Nga data 9 shtator, kohë kur është bërë kërkesa nga avokatët, deri më 21 dhjetor 2022, kur është kthyer përgjigja, për rreth 3 muaj e gjysmë, nuk ka përgjigje për akt ekspertimin mjekoligjor. Në fakt edhe sot, pas gati 7 muajsh nga dhunimi 22 vjeçares, ende nuk dihet zyrtarisht nëse është bërë ky akt ekspertimi mjekoligjor. Ende nuk ka një përgjigje zyrtare për përfaqësuesin ligjor të vajzës keniane. Ne kemi marrë informacion për gjendjen shëndetësore të vajzës. Gjendja e saj është paraqitur e rëndë që në momentet e para se kur ka ndodhur ngjarja. Ajo ka pas dëmtime të rënda. Për rastin janë urdhëruar dhe janë kërkuar nga organi prokurorisë të kryen ekzaminime dhe akte ekspertimi si mjekoligjor, gjithashtu dhe akte ekspertimi për sa i përket krahasimit të gjurmëve papilare të vajzës me gjurmë që mund të jenë gjetur në vendin e ngjarjes. Vonesa e organeve hetimore vjet re në të gjitha veprimet procedurale të kryera. Rezulton se edhe marrja e shenjave të gishtave të vajzës ka qenë mjaft e vonuar, vetëm pasi çështja u bë publike. Disa veprime hetimore që mund të ishin kryer më herët, janë kryer pak me vonesë nga ana e organit të akuzës, siç ishte marrja e gjurmëve papilare dhe materialit për të bërë analizën e ADN-s krahasuese. Ky është vendimi për marrjen e gjurmëve papilare, i cili mban datën 11 nëntor 2022. Dokumenti citon se shtetësja Xhoi Aoko është gjetur në gjendje të fikti pranë Hostel Flower. Në vendngjarje është gjetur një shiring dhe një shishe alkool konjak. Këto dy objekte janë sekuestruar dhe në to janë gjetur gjurmë të vlefshme për identifikim. Prokuroria sqaron në dokument se janë marrë deklarime të personave në dieni të ngjarjes, nga të cilat nuk janë përfituar të dhëna me interes për hetimin e ngjarjes. Janë marrë dëshmi nga persona të ndryshëm, por që në këto moment ne nuk mund të japim një konkluzion dhe nuk mund të themi për vlerën që kanë këto dëshmi të dhëna përpara organit akuzës. Gjithashtu është sekuestruar telefoni i të ndjerës tashmë. Nuk kemi informacion se çfarë është përfituar nga ekzaminimi që i është bërë në aparatit celular. Ecuria e kësaj çështjeje hetimore tregon që realisht policia dhe prokuroria, por veçanërisht prokuroria, u treguan tepër të ngakta
U mjaftuan me këshyrjen paraprake të ngjarjes, u mjaftuan me shpërshkrimin pozicionin si u gjet trupit të ndjerës, u mjaftuan me faktin dhe çfarë kishte ndodhur dinamikën orët e fundit, por nuk shkoi përtej kësaj. Ne do të vlerësonim, thot policia dhe këtë mbështet dhe prokuroria, marrja një dëshmi dhe një deklarate nga e dëmtuara. Në një kohë që e dëmtuara ishte në koma. Po me të vdekurit si ja bëjmë, do t'i ngrejmë nga vari, nuk është teorike. Ajo ishte shumë mirë që punohesh për vajzën, po si ja bëjmë kur ka ngjarje me vrasje, do presim që ose të na tregojnë ai familjar se çka ka ndodhur. Është interesante nga ajo që rezultoi nga kthyrja e aparatit celular të vajzës së ndjer. Aty nuk kishte më mesazhe. Dikush ka dashur që të mbahen të fshet njerëzit e fundit me të cilët Xhoi ka pasur kontakt. That's why when my son opened the computer, I don't know how it is, but because we can only see this person, most messages were deleted on 14th of August. So this is where I take Emily mistake, because if Emily was still the one in the house and he hadn't handed over, because all her communications were linked with the laptop. But I'm yet to follow up now with the CID. I don't know which office I will start with first, but I will seek advice on where to start. Sot elektronika duket sa na ndihmon, po dhe na dekonspiron, domethënë. Nëse I targetojmë telefonat e personave të dyshuar, madje edhe mund t'i hakerosh. Programi hakerimi të një telefoni me numër 100 euro në internet për tërë muajin, unë mund të kem telefonin tuaj në telefonin tim. Se bëj se është vepër penale, po. Nëse kjo procedurë I lejohet shtetit, kjo nuk ka asnjë lloj problemi. Kështu që në këtë kuadër unë mendoj që kjo është gjëra shumë e mundshme dhe masa do të zbardhet. Eksperti Rexhepi sugjeron që intervistat e të ëmës duhet të përbëjnë provë. Nëse ajo sipas tij në Shqipëri ka patur frikë të tregojë të gjithë të vërtetën, le të shkojnë t'ia marrin dëshmi në Nairobi. Ka një teori në kriminalistikë, domethënë nuk ka kriminal të zot, por ka ekspert pa zot, nuk bëhet krim pa lënë gjurmë. Sot që ka nikur shumë prova, kjo ngjarje zbardhet. Sinqerisht dhe unë besoj që do zbardhet. Nuk e di pse kam një mas edhe falmelia, kam një përshtypje që do ecë. Cilit ishin njerëzit të cilët ajo I frekuentoi, duke nisur nga çastet kur ajo ishte në punë, ku e punonte në kazino, do kuptoi me kë largohej ajo kur mbaronte orarin e punës. Prokuroria duhet të urdhëronte veprime shtesë. Prokuroria duhet të urdhëronte dhe kërkonte përgjigje në atë kohë. Çfarë ndodhte në kazino? A kishte njerëz të shqetësuar? Në kazino, ato ditë të para, ishte një histori që zgjente. Unë pata fatin të takoja dhe kam qëndruar një kohë të gjatë me njerëz dhe me disa vajza, me disa gra të cilat punojnë në kazino dhe që kishin punuar me Xhoitin. Pas ndarjes nga jeta të 22 vjeçares në vendlindje Nairobi, prokuroria është drejtuar me letër porosi institucioneve shtetërore në Kenia për të marrë informacion zyrtar. Deri në momentet e transmetimit të emisionit, nuk ka të dhëna për mbërritjen e rezultateve të autopsisë në vendin tonë. Nëna e vajzës së ndjer nuk preferoi të jap detaje për autopsinë, para se organet hetimore të arrijnë një konkluzion. I've not reported the case yet, but I did partly because I wanted Xhoi body to be done. Yeah, we did the autopsy. I had to do the autopsy. I'm still in that pain. Inside Story ka kontaktuar me ambasadën keniane në Rom, spitalin në Nairobi, Ministrinë Keniane të Drejtësisë dhe Prokurorinë Keniane. Por deri në momentin e publikimit të emisionit nuk kemi marrë përgjigje. Organi I akuzës, duke pas një kohë kaq të gjatë për të kryer hetime, do ketë nevojë akoma, duke qenë se ngjarja ka ndodhur në gusht dhe nuk kemi një konkluzion. Mendoj që do ketë nevojë akoma për kohë për të marrë dhe mbledhur prova që do ta ndihmojnë në zbardhjen e kësaj ngjarje. Në nivelin që ka arritur kjo ngjarje, për gjykimin tim duhet i kaloj spaku, domethënë. Duhet të ngrihet një strukturë speciale sepse ka shumë mesazhe, domethënë. Është në lojë autoriteti I shtetit shqiptar, domethënë. Inside Story ka mësuar se një përfaqësi ambasadës keniane në Rom ka ardhur në Tiranë, ku ka takuar përfaqësues të komisariatit numër 1 dhe prokurorisë. Nëna e vajzës Rutha Bongo dyshon shumë për organet e drejtësisë shqiptare. Ajo beson se ata refuzojnë të hetojnë çështjen, edhe pse shpreh e bindur se din të vërtetën. Tashmë, 22 vjeçaria keniane nuk jeton më. Drejtësia duhet vihet në vend që ajo të prehet në paqe.
Eo ma thot se vajza kishte nevojë për një terapi të kushtueshme që ofroi në Turqi, por nuk kishin mundësi ekonomike. Gjithçka ju ofrua ishte transportimi për në vendlindje nga autoritetet keniane. Vajza ndroi jetë më 13 shkurt 2023 në spital në Nairobi, edhe pse gjendja e saj kishte nisur të përmirësojë ndjeshëm dhe do të niste terapinë e të folurit. Xhoi Aoko për muaj me radhë u dërgjë në shtratin e spitalit të traumës në Tiranë në gjendje kome. Vetëm një muaj pas mësimit të ngjarjes, mbërriti në vendin ton nëna Rutha Bongo. Për gjatë javëve të qëndrimit këtu, veç shërbimit për vajzën, ajo nisi të lëviz për të kuptuar të vërtetën mbi atë që kishte ndodhur. Eo ma shpreh se që në momentet e para janë dukur të dyshimta veprimet dhe deklarimet e shoferit të kazinos, me të cilin Xhoi mendohet se kishte raport intim. Nëna Xhoi dëshmon se kur ajo mbërriti në Shqipëri, shoferi Rodi Barçi nuk ishte në kompani. I met the driver and he knows a lot of what happened on that day. It's only that I don't know if it is comfortable to speak it on the media, but he knows a lot and he was there. Remember on Friday 12th, he was not on duty. Zonja Ruth insiston se asgjë nuk ka qenë koincidencë në këtë histori. Ditën e premte, kur Xhoi e bllokoi nga rrjetet sociale, ai kërkoi përmes shoqes së saj të ngurë, Xhoi Brenda, edhe një mundësi për të folur. Ai ishte shprehur se nuk ndjehej mirë dhe nuk ishte më vetvetje që kur nuk fliste me 22 vjeçaren. So it's only Tuesday, Wednesday, Thursday. When they were speaking on Monday, Xhoi had told him the businessman will be coming to visit her on Friday. So it can only be evident that if the driver came prepared to hurt her. Këtu, ngrihet sërish një pyetje e fortë, lidhur me raportin me biznesmenin që përmendëm edhe më sipër, emri të cilit nuk është zbuluar. Nëse shoferi kishte raporte dashurie me Xhoin, është mjaft e çuditshme dhe dyshimt, sepse ai thot se do vinte ta takonte biznesmeni. Eo me Xhoit thot se nuk ka asnjë provë në bisedat e shkruar mes tij dhe Xhoit që ata të kenë qenë në një lidhje dashurie së bashku. Jo me Xhoit thekson se ajo kishte ndërprer dalje dhe shëtitjet. Sipas saj, shoferi dinte me bindje që mund ta gjente Xhoin vetëm në shtëpi. He is very guilty with all his speeches, and that is why he was even quarreling me. Why did I go to the police with the police to the house without him? Can't I request for only him be the driver? What are people telling me? And when I asked him about that day, why did he do? Even on his last visit, I asked him, why? Could it have been by anger, or he didn't mean to do it? And there was a way Xhoi used to behave when he comes to visit Xhoi. That's when he looked outside the window and brought out the wallet and gave me 7,000 and told me that is his donation for Xhoi, and he will never come back again, because Xhoi was shaking and Xhoi was acting differently. And he's the one who noticed first and asked me, Mama, why is Xhoi behaving this way on bed? Zonja Bongo sqaron se kur ajo mbërriti në Shqipëri, shoferi ishte i pezulluar për 2 javë nga puna. Kur ai u rikthye në punë, e kishte takuar dhe ishte prezantuar me të, duke i thënë se ishte shok me Xhoin. When I arrived in Albania, he was suspended. The casino suspended him after writing the report with Emily at the police station. That was on Sunday. By Monday, he was suspended for 2 good weeks. By the time I reached Albania, he was on suspension. So when he came back to work, he came for me and told me, my name is, and I am the driver who was friend to Xhoi. I have been suspended, and he started telling me the stories. You understand? And he was giving me other
stories, different stories that were not adding up. Mëtej zonja Aoko sqaron se shoferi kishte kërkuar që t'i propozonte menaxherit të kompanisë që të shërbente duke shoqëruar nënën e Xhoit gjatë qëndrimit të saj në Tiranë. Kjo kërkesë nuk ishte pranuar nga zonja Aoko, së cilës ishte dukur i dyshim personi që në fillim. He asked me to tell the transport manager in the company to allow him, only him, to be driving me to the hospital. I didn't do that. I didn't take his orders. Në rrëfimin e gjatë për Inside Story, Aoko ngre dyshime edhe për faktin e largimit nga puna të ish kolegu të vajzës, një punë për të cilën ai kishte nevojë. Po ashtu, ajo ngre pikpyetje mbi bllokimin e telefonatave të tij dhe llogarit në rrjetet sociale. Ne tentuam të komunikojmë me Barçin për ta ballafaquar me akuzat publike që janë bërë në drejtim të tij nga nëna e Xhoit. Por deri në publikimin e dokumentarit, nuk kemi marrë asnjë përgjigje nga i riu për të sqaruar të vërtetën e tij, mbi raportet me vajzën e ndjer keniane dhe informacionet që ai di. Mamaja e Xhoit deklaron se shoferi Barçi shkoi të atakonte pasi ajo e kërkoi, por mandej nuk u kthye më në spitalin e traumës për t'i vizituar, pasi Xhoi u transferua nga reanimacioni në pavion më 10 tetor. And I asked him why he left work. Yet he needed the work the most. Did he find another work? He told me he hasn't found another work. But then why did he left his work? You understand? At the same time, he deleted all his, how do you call it, social media platform. Details and pictures. Why? If he's not guilty, what was he running from? Burimet e Inside Story bëjnë me dije sikur ka mbërritur nëna e Xhoit nga Kenia në shtator, një muaj pas ndodhjes së incidentit. Spitali ka dashur t'i bëjë gati fletën e daljes dhe ta nxjerrë vajzën nga spitali. Por menjëherë rastin e ka marrë përsipër Organizata për Mbrojtje Ligjore Falas dhe spitali ka qenë i detyruar ta mbajë shtruar 22 vjeçaren. Ne jemi drejtuar me kërkesë për informacion spitalit të traumës për të mësuar rreth diagnozës së Xhoit dhe pse u la të transferohej në Kenia në atë gjendje. Por deri në momentin e publikimit të emisionit, spitali ka vendosur të heshtë. Protokollet mjekësore ndalojnë në mënyrë kategorike transportin e pacientëve në situatat e gjendjes së rënduar shëndetësore. Momenti tjetër që ngre dyshime të forta është vdekja e konsideruar e beftë e Xhoit në spitalin kenian. And she's still breathing. Ajo ishte përmirësuar ndjeshëm dhe madje kishte nisur të reagonte. And E ëma e saj tregon që pavarësisht se nuk mund të fliste, Xhoi dëgjonte dhe ndjente prezencën e saj. I called again. I texted the WhatsApp number that had called me. Vajza kishte dëmtime të rënda në tru, në pjesën e mbrapme të kokës. Ajo që bën çudi është fakti se si ka mundësi që dëmtimet i kishte pas koke, kur vajza u tha se u gjet përmbys. Pra impaktin e përplasjes supozohet se ka pasur me fytyrë. Ky është një tjetër detaj që do të duhet të sqarohej nga ekspertiza që është mbajtur sekret. And why did Xhoi tell her friends, I'm only scared of this person. If anything happens to me, it's this driver. Xhoi, as at today, Me lot në sy e me Xhoit, thot se doktorët i dhanë shpresë që Xhoi do të shërohej. I love her so much and I'm hopeful with your help. Ana është mikeshere e Xhoi dhe Ruth. Ajo i ka mësuar historinë në rrjetet sociale, ku është lëshuar një thirrje për ndihmë për vajzën fatkeqe. Ana është skoceze dhe prej disa vitesh jeton në Lezhë me bashkëshortin e saj. Gjatë periudhës që Ruth ka qëndruar në spital me Xhoin, ajo ka qenë mbështetje e padiskutueshme. No, because that's the time when I stayed with Xhoi. Ruth normally called after Xhoi had been bathed and fed, and the driver would come and take the Ruth to the apartment for the shower, and then he would bring her back. They supplied food and stuff for lunch for Ruth, and there was always enough for both of us to eat. Shtetësja skoceze ka shoqëruar gjatë gjithë kohës nënën e Xhoit. Ajo ka mësuar nga afër të gjithë historinë dhe ngre dyshime të forta mbi atë që i ka ndodhur Teres. Ana ka pasur kontakt edhe me shoqet e 22 vjeçares, të cilat janë dukur se fshehin diçka. Well, how does any man do something like this to a girl? I don't know. Could be maybe someone took a liking to her and she didn't
give those feelings back, possible. Could be something happened at work and someone followed her. I don't know. I can only speculate for something, but I can't say this is what happened because I don't know. But I think someone knows something. I think someone knows something. Ana ngriti dyshime, duke analizuar të gjitha sjelljet e mikeshave të Xhoit. Jashtë kamerave, ajo sqaroi si kishte bërë përshtypje fakti se vajzat keniane, kur u përshëndetën para se të largoheshin, kishin ndryshuar totalisht, duke siguruar rroba firmato mjaft të shtrenjta. Ana e dyshime se vajzat janë sponsorizuar nga personat që kanë dashur të mbyllin gojën. Some colleagues came, but they didn't stay long after. You know, like they said they weren't having a contract to sign the contract for their work. They weren't giving them the contract and they went back to Kenya. Informacionet zyrtare të policisë dhe komisariati numër 1 Tiranë tregojnë se më datë 25 shkurt janë shoqëruar dhe marrë në pyetje shoferi kazinos Rodi Barçi dhe shoqja e Xhoit, Emily Mutua. Mësohet se shoferi Barçi fillimisht ka luajtur rolin e përkthyesit të Emily, duke thyer çdo rregull. Sipas informacioneve të Inside Story, pas janë marrë në pyetje, Barçi dhe Emily janë lënë të lirë, po më datë 25 shkurt. Referuar të dhënave nga dosja hetimore, shoqja e dhomës së vajzës së ndjer, kenianja Emily Mutua, është pyetur për herë të katërt pasi ka dhënë dëshmi kontradiktore. Nëna e vajzës fatkeqe edhe akuza se në polici nuk e kanë trajtuar me respekt, por kanë dashur ta pengojnë të flasë. Ajo është e bindur që nuk duan të hetojnë çështjen. Ana i ka takuar për herë të fundit Ruth dhe Xhoi në 2 janar, pak ditë përpara se ato të largoheshin për në Kenya. So I just told her, you know, like she was beautiful and I loved her and all the usual kind of stuff that girls talk about. I would just talk. Never got the answer, you know, but yeah, I would just speak and with Ruth. But I left early that day. I didn't stay overnight. I came back because I was scared for the buses because it was the holiday time and there was limited service for the bus. When we came to Nairobi, I left Albania with her when she was already feeling better. She had added weight. That's what everybody could see, even from the last videos we did. She was adding weight. She could sit on a wheelchair while doing her physiotherapy. I could sit her on the wheelchair, make her hair, though she could not stay on the wheelchair for long. In Nairobi, she got the hospital food and she was calm. Nuk vonoi shumë, dhe Ana merr nga Ruth mesazhin se Xhoi sapo ishte ndar nga jeta. Ishte data 13 shkurt, 2023. And then the next message I got was to tell me she had that she'd passed away. It had clots of blood. So the clot of blood could drip towards the neck, C2 of her neck. And it was just too much for her. Had any dealings with any justice system, but I think there's definitely something lacking there. I think the girls who gave the statement, and then they, from what I can believe, the statement was changed, and then they go home. From where I originally come from, in the UK, in Britain, if you were involved with this kind of thing, you would have had to have told the police that you were going. Ruth Abongo shprehet me bindje se nuk do dorëzohet derisa të vijë drejtësia për vajzën e saj. Ajo zbulon se do ta ndjek çështjen edhe përmes drejtësisë keniane. Aktualisht ka lëvizur me hapa të vegjël. And I'm hopeful. Sipas kërkesës së nënës, Xhoit i është bërë autopsia dhe rezultatet do t'i vijë në dispozicion ekipit ligjor. We will get assisted and she will wait. Autoritetet shqiptare janë në pritje të rezultateve nga homologët kenian.
Sidoj që të shkojnë hetimet, e sigurt është se në momentet e para, vendngjarja u prish dhe provat u dëmtuan. Veprimet e vonuara të organeve ligjzbatuese mund të lënë pas një dosje me plot mister. Nëse çështja nuk do të ishte bërë publike, mbase kjo dosje nuk do të ekzistonte sot. Të gjithë janë dhe duhet të jenë të barabartë. Drejtësia duhet të bëjë drejtësi dhe të zbardhë deri në fund të vërtetën për vdekjen e vajzës së re nga Kenia.